Violetën, para se me organizu këtë koncert, e realizum një kangë bashkë, quhet Synin si qershia, është kangë e Prenk Jakovës prej viteve 50, adiku e kanë haru krejt, po na bashkë me Violetën e morëm dhe besoj që kam i u pëlqyë. Dohet me fruta më bërë. Sa që është zita. Violeta Zefi, një ndër perlat e qëmojë qëllit. Bëm shumë falenderime dhe sigurisht që nuk do ishte mundësuar i gjithë kë organizime dhe event pa bashkinë e Tiranës, një hidroadrogjitet fort. Mos arrojnë që Zoti Veliaj vetëm pak ditë më pari ka dhuruar qunave 4 qesat qytetit. Shku që uri thash, erioni thash, të lutem, bëj pak me modifikim ose vish fitime, se këmë e këta qelësat i hapin gjitha ato, dyrët e zemrës. Mirë, gjithë rrugët ju e dini që të qojnon Prishtinon Ferizaj. Ej, asha Ferizaj, që shenja e një mirë. Vjen Andos! Thank you.
shkoj në vin. Me autobus dhe me makin, të gjithë takoj në Prishtin. Dërdoj së pi, kërkoj lumë të ri. Bëj një tu fëmi, diku në periferi. Shpar do që mbjell, ati mbin. Në Prishtin, në Prishtin. Pra ndaj, eja të shkojnë në Prishtin, me qika të mira trimo. Eja të shkojnë në Prishtin, në qaj tore, qaj të din. Kamari me qike lina, djatemi për ta shurina. Eja të shkojnë në Prishtin, me qika të mira trimo. Eja të shkojnë në Prishtin, në qaj tore, qaj të din. I për din, o për mor, që pas nas zemë pjot. Oh, please, man.
kopë, të gjithë të kopë, dar halin tim jo të vogël. Gati sa di që kot jam të dritën, a do t'ma qenje në zemrën. Në lagjën time është një shqitore, ku shesin karamela. Po kryesoria është punëtoria, me flokën ka qurela. O krejt, o dreva, dreva, o si ajo s'ka tjera, ka qurelja. Të gjithë të toka, për halin tim jo të mogël. Ta di sa di që kot jam të dritë, a do t'ma qenje në zemrën. Ga di sa herë në shqitonë në shohim, vince për karamella. Por ka qurelja, kur t'më shqipjoja, ka dhe në gjona tjera. Ma jem këte, e këte, e këte, e këte, e këte. Si çdo gjë që ka i fillim, e ka dhe i fund. Si mbaruam ka i shpetur? Së kuptua. Mirë, me që mbaruam, atere bëjmë falenderime dhe rastit. Mbyllje të bëjmë falenderime dhe rastit. Falenderojmë Ministrinë e Kulturës. Dale, dale. Një sekund. Dale, dale. Okej, okej, okej. Në regull, bëjmë një pakt. Bëjmë një pakt. Castro, negocio me ata, vetëm një mesazh. O, mi gjen të lutem edhe një herë. Kemi mbaruar. Jo, kanë dëgjuar ke një këngë që do të shkojë në tramvaj për Prizren. Falenderojmë kulturës, falenderojmë Bashkinë Tiranë në këtë produksion të Radio Televizionit Shqiptar dhe Klan Kosovës, mbështetur nga Eurosic, sponsor general në këtë natë të magjishme. Të lutem edhe një dy këngë. Po, po. E kam e qëtë vi. Unë i propozoj kryeministrit të të Kosovës dhe Shqipërisë si të bëjë një tren pak dhe në Tiranë Prizren. Po më mirë për këto trenat i di mi gjenë i kam është dhe. Mi gjenë që ka ndodhë dhe i tren. Para se me folë për trenat, unë ndeshtë me ju kujtu gjithve edhe pse e dini, që të dy këto qendra urbane tona, edhe Prishtina, edhe Tirana, sot për sot i ka një dy kryetarë që kanë diçka trokera dhe mrena dhe. Edhe me qenë se i kemi sonë dhe këtu, një momni tiftojmë skjen Shpend Ametin edhe Rion Velin. A doje bashkim kombëtar, urdo.
që bashkimi kombëtaru kry dhe shkanet edhe në. Një kësisht i ftoj krejt pjesëmarrësit e këtij koncerti ta këndojmë bashkë një këngë që besoj e dim krejt në 3x50. Ata këndojnë të dy. Eri oni. Ai se merr vet ai. Ai veç përkohësisht janë kryetore politikanëse, brenda rokera, çfarë ishin ti gjë? Këngën e dini? Këngë dosmë. Shpeja ti ka kënu me neve në Prishtinë, ma mirë se na kënu i këtë. Okej. Një aplauz për krejt këta njerës që sonte na e bonë mëranin ma të bukur për të gjithë. Apo në ebë do mikrofona që t'jani, kush në ebë intonimin? C? C. A e një goti? Se dia u kam treguar e kam një kongu. Të shoti